Dy emigrant musliman shqiptar restaurojnë falas kishën gjestit tyre befason italianët. Nga përteja Adriatikut nuk vinë vetëm lajme që flasin për trafik droge, krim, gjarje të këtij lloji. Ata nuk janë të krishterë, por kur pan kishën e Sarokos në Pratola Pelignaro dhe ku njerëzit nuk kishin kushte për të qëndruar, nuk qëndruan indiferent. Një gjest i vllazërisë dhe solidaritetit nga dy ndërtues me origjinë nga Shqipëria, po për shumë vjet banor në Pratola Pelinja, troi që vëmendjen e vendasve. Nga e premtja në mëngjes, Luan Hallulli dhe Albert Muça shkojnë në punë për të rikonstruktuar pjesën e brendshme të kishës në San Rocco dhe këtë e bëjnë falas. Mediat italiane i kanë kushtuar një shkrim dy emigrantëve shqiptar. Luani dhe Alberti javën e kaluar po kryenin punime në një shtëpi të zonës, duke përfituar nga pushimi i drekës, hyn në kishë dhe u habitën nga gjendja e saj. Gjithçka ishte shkatruar, thot Luani, plot me vrimë në mure dhe rënoja në çdo cep, dhe ai shtoi se i propozoi Albertit për restaurimin e saj.